që bët nga Spaku se jeni firur për dëshmuar mbi gjëra që kanë lidhje me bashkëpunëtorët dhe miqtë e Spakut. Për kë bashkëpunëtor e miq bëhet fjalë, pyetja e parë? Po, atëherë përgjigje e parë. Unë jam thirrur në cilësinë e denoncusit kryesor në këtë vend të Ramaformës, që ishte shkatrimi i reformës në drejtësi që u bë me 140 vota që u imponu kërë parlamentit në të ko Ilir Meta dhe askush tjetër, që i thiri gjitha ta fap, që bëni lojrë atje, do detyrun e firmosën me 120. Basë u firmosën me 120 ajo, vazhdun lojnë ata, si që dini ju, zgjodhën Arta Marku me 684, Arta Marku bërë gjithë e mërimet si pas shefit saj në gjithë prokurorit, dhe zgjodhi KLP-n si pas shefit saj. KLP-ja zgjodhi Spakun si pas shefit të vetë, apo jo. Edhe pranda jemi në këtë situatë që jemi vëndi me korupcionin partë në Europë, numri një në Europë, dhe jemi vëndi i dytë në botë për rishvetin. Dhe kjo së mundot e kur pas Spakun, i cili është një instrument që kontrolohet totalisht nga Edi Rama dhe në mënyrë më të strukturuar nga Ëngjël Agaci, personazh kryesor edhe i rajt 3, edhe i gjithë marrëdhënieve të errta italo-shqiptare që ka marrë eksperiencën e dur në Itali për aktivitete të tilla. Që kjo është e para. E dyta, ulur si denoncues i betimit të gjykatës të Elana, që e mbajnë mend gjithë qytetarët shqiptar. Prandaj kemi atë kushtepuse që edhe për rritjen e rrogave i drejtohet qeverisë direkte. Të paktën duhet i drejtoj kuvendit. Apo jo. Nga pikpamja etike dhe e një lloj integriteti. Dhe kemi gjykatë shqetuese që ka dhënë 99% vendimeve pro qeverisë dhe kundër qytetarëve shqiptar. Unë jam thirrur si denoncues dhe bllokues i planeve për ndarjen e Kosovës, i mos dekretimit të ministrit që donte Edi Rama me dorën e tij të hidhte hapa të cilët mund sillnin pasoja shumë të rënda në Ballkan, në dëm të shqiptarëve dhe mund sillnin ngjarjet e Ukrainës më shpejt në Ballkan se sa atje ku ato ndodhen më vonë. Unë jam thirrur si denoncues i aferës së detit që ka përgjegjës kryesor Edi Ramën dhe për cilën një ditë për para se të lija detyrën e Presidentit të Republikës i kam dërguar një letër individuale çdo deputeti ndër të 140 deputetët e kuvendit Shqipërisë që të marrin përgjegjësi për një çështje madhore